Nisma për Kosovën Dega në prezent me kandidatin e saj për kryetar Zafir Berisha, si dhe disa nga kandidatet për kuvend komunal në Brëm kanë takuar qytetar në dy fshatrat të ndryshme. Kandidati për kuvend komunal nga rajoni Asit, Muhammed Shalaj, ka falendruar pjesëmarrësit në takim duke kërkuar dhe votën fillimisht për Zafir Berishën. Ndërkaq kandidati Zafir Berisha, duke rikujtuar në kohën e luftës së fundit, tha se të vish këtu është e pamundur të mos kujtosh sakrificën e këtij fshati, sidomos për fshatin Lugisht dhe kontributin e madh që kanë dhënë për shtetësinë e Kosovës. Unë 2013 kam qenë edhe një kandidat, kam dorë forca të tretë politike dhe po shpresoj me mbështetjen e juaj të asianëve, me mbështetjen e qytetarëve të komunës Prizrenit, po veçanërisht edhe të fshatit Lugisht, me bo edhe një kapërcim drejt marrjes së institucioneve me të vetmin qëllim. Qëllimi kryesor është që institucionet më vunë në shërbim të qytetarëve të komunës Prizrenit, që për fatin e keq aktualisht jenë institucione në shërbim të grupeve të caktuara. Lubizhda në historinë e zgjedhjeve Kosovë ka treguar gjithmonë që ka qenë përkrahëse e madhe, sidomos e krahët luftës, ku dihet se ky fshat ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për luftën dhe për Prizrenin veçantik. Andaj kërkoj nga ju që me 22 tetorë ta mbështetni projektin e nismës, ta mbështetni kandidatin për kryetar të tij Zafir Berishën dhe kërkoj nga ju që të më mbështetni për asamblin komunorin prezent që jëmë kandidat ka kjo rajon. Marë për asysh sulmet makabre të armikut sërb në luftën e fundit në këto dy fshatra, Zafir Berisha u zotua se me ardhen e ti në qeverisjen komunale do të kenë trajtim më së meritor si Lugishta, po kështu edhe Krusha e Vogël. Edhe unë nga Krusha, por edhe nga anadrenia në përgjësi, pres me mbështetën vizionin e nismës për Kosovën, ekipin e nismës për Kosovën që ka numërin 21, kandidatët e nismës dhe natyrisht me mbështet vendosmërinë time për me bëu ndryshime në qytetin e Prizrenit.